Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit Ju Flet Prishtina dhe mirë se po takohemi edhe në këtë edicion. Këtë shtunë do të flasim për rishrat që sipas Qendrës së Kryesore të Mjekësisë Familjare vetëm gjatë muajit qershor 100 qytetar janë pickuar nga rishrat. Po ashtu do të flasim edhe për bulevardin George Bush, për cilin u premtua se do të mbyllet brenda muajit maj ose qershor. Realisht ende nuk ka filluar së realizuari ky projekt. Pastaj kemi përgatitur edhe kronik tjetër, po ashtu kemi edhe rubrikën Ecina për Prishtinë. Si vjec do të ketë Luna Park në kryeqytet për shkak se asnjë kompani nuk i ka plotësuar kushtet për të hapur një park të tillë. Komuna e Prishtinës premton që vitin tjetër do të ketë si parku në kryeqytet. Në fshatin Besi janë pickuar nga rishrat 40 persona për një muaj e gjysmë më së shumti në kryeqytet. Në Prishtinë për këtë kohë janë pickuar 165 vjet nga to, numër më i madh se vitin e kaluar. Çmimi do të rritet e koha do të limitohet për parkim në qendër të kryeqytetit në bazë të draft rregullorës së re, e cila pritet të miratohet në kuvent pas diskutimit publik. Mërgjimtarët që vijnë të pushojnë në Prishtinë për gjatë muajve të verës, kursimet e një viti në diaspor i shpenzojnë në vend lindje, sipas Xhevati Sufit, përfaqësuesi i tyre, ndërkohë që brenda vitit 800 milion euro është shuma e remitencave që ata sjellin në Kosovë. Kolegu im Drin Demiri ka përgatitur një kronik nga e cila do të mund kuptoni se sa persona janë pickuar nga rishrat vetëm në muajin qershor dhe nëse gjatë këti viti ka më shumë qytetar të pickuar nga rishrat apo ka pas më shumë vitin e kaluar. Kryeqyteti është në hall me rishrat. Madje vetëm në këtë dhomë të ambulantës në fshatin Besi të Prishtinës, 25 persona kanë kërkuar ndihmë gjatë qershorit. E kjo zonë është edhe më e prekura në komunë me 40 persona të pickuar deri në korrik. Kryesisht në zona periferike të Prishtinës, që është pjesa e Gërmis, pjesa e Besis, edhe pjesa në dalje të Prishtinës prej fshatrave të Gollokut. Përgjithsi në qershori kemi pas 165 raste të pickime në rishrat, që më fëdhjet i kemi 23 raste që imbulojnë pjesën e Gërmis, edhe në poaq raste i kemi edhe në që më fëkatër e cila imbulojnë pjesën e daljes nga Prishtina në drejtim të fshatrave të Gollokut. Me gjitha të, mjeku në ambulante në këti fshati, thotë se nuk ka arsye për panik. Vitin e kaluar kanë qenë gjithsej 56 raste, ndërsa si vjet ka 40 raste, si vjet ka pak më pak edhe pse në raport me qendra tjera ne kemi më shumë raste. Pavarësisht këtyre shifrave, disa nga banorët që janë pickuar nga ky insekt në të kaluarën nuk ndihen të rrezikuar. Mu për shembull kam pas rast që i kom hjek vet, nuk kom ka rrezikuar diçka, s'kam qenë te mjeku as kujtë. Domthonë nuk jenë të rrezikshme. Nga kom pickuar, po rrezik diçka s'kam. Nëse jemi rrezikum diçka, ndihemi rrezikum. Ambulant ne kemi nga këtu, vinë të ambulant, mirë. Se rishrat e kryeqytetit nuk janë të rrezikshme, e thonë edhe në drejtorinë komunale të shëndetësisë. Por që situata të mos përketësohet, këta zotohen se janë duke marrë masat e nevojshme. Nuk ka pas raste që janë përcjellë me simptomat rrezikshme, si që në kohë dhimbja vjellja, dhimbja shpinës apo dhimbja barkut. Është duke u punu planin për parandalimin e përhapjes rishnave të rrezikshme që janë bartëse për dhe rezervuar të jetheve hemorazike krime e Kongo për regionit Malisheves, ndërkës që vetë në qendrat e mjekësisë familjarën zbatohen masat e parandalimit bartjes apo kontaktit me lëngje trupore dhe me gjakt pacientve me pickime të rishnave për çdo rast. Ndërkohë në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik kanë dhënë disa rekomandime për qytetarët në mënyrë që t'ju shmangen pickimeve. Të mos qëndrojnë shumë gjatë dhe pa nevoj në vende me livadhe dhe vende me shkure. Nëse duhet pa tjetër të qëndrojnë në ato vende, atëherë të veshin rroba të gjata të cilat u ambulojnë pjesët e trupit, të përdorin preparate me të cilat lyejnë pjesët e trupit, sidomos pjesët e zbuluara të trupit siç janë shuplakat e duarve dhe qafa. Sipas të dhënave, 501 persona janë pickuar gjatë vitit të kaluar nga rishrat në Prishtinë.
Bulevardi George Bosh është premtuar se do të mbyllet për qarkullim të veturave brenda këtij viti, themi brenda pjesës së parë të këtij viti. Pastaj është premtuar po ashtu që rruga Agim Ramadani në kryeqytet do të shndrohet në rrugë vetëm një kashe. Kur do të nisin së realizuari këto projekte dhe pse janë vonuar, këtë mund ta kuptoni nga kronika në vazhdim. Ky është plani ideor për ndryshimet që do të pësonte rruga Agim Ramadani. Muaji qershor ishte koha kur do duhej të përfundonte faza e tenderimit dhe të fillonin punimet për realizimin e këtyre ndryshimeve. Megjithatë, një gjë e tillë deri tash nuk ka ndodhur. Edhe shëndrimi rrugës George Bush në shesh, pas testimit që ju bë vitin e kaluar, nuk është konkretizuar. Për arsyet e mos realizimit të këtyre dy projekteve, Plan Kosova ka provuar të marrë një përgjigje nga Komuna e Prishtinës, por për 3 ditë rresht nuk e mori. Por kur do që punimet nisin, si pas një ekspertit të komunikacionit, kjo do të silte edhe më shumë kolona në kryeqytet. Dihet që Prishtina Mirfilli nuk ka më shumë se sa 3 rrugë qarkulluese që mbledhin numër të automjeteve dhe shpërndojnë ato. Unë mendoj që nëse nuk është bërë ndonjë plan zhvillimor dhe niveli shërbimit rrugës, atëherë veç shtohet dendësia e komunikacionit. Ahmeti tha se komuna së pari duhet të mendoj për një zgjidhje që të shmangë kolonat. Komuna Prishtinës do të mendoj për tramvaj, jo më për këto autobusa dhe këtë lloj zgjidhje, mirë po do të qyteti do të kishte tramvaj, tramvaji do të kalonte përmes sheshit, edhe kështu do të zhbllokohej qyteti. Qytetarët kanë mendime të ndryshme për këto dy projekte në letër. Unë besoj që është mjaftueshme. Mund më mërmene që është mjaftueshme që kje shka është. Edhe besoj që e blokon komunikacionin. Do të jetë diçka e mrekullueshme dhe e bukur për qytetarët e Prishtinës, se për ndryshe ka lidhjet e tjera anësore. Nëse shihet që është zgjidhje, atëherë do të më vazhdu, nëse shihet që nuk është zgjidhje, do të më ndërprej. Prandaj duhet me praktiku një zgjidhje tjetër. E dikush tjetër mendon se as sheshi i 5 nuk do të ishte mjaftueshëm për Prishtinën. Edhe 5 i duhet, se jeni jo. Plani jo zyrtarisht merë vërë se për shëndrimin e rrugës George Bush në shesh, po pritet ndërtimi parkingut në toksor. Kurse për projekte në Agim Ramadani, duhet së pari të përfundoj një analize detajuar e rrugës. Prishtina nuk ka park lodrash si që kanë në kryeqytetet tjera të rajonit, dhe mos themi ato të Evropës. Sepse nuk ka, këtë mund ta kuptoni tani përmes kronikës së Qendresa Tërshanit. Kanë mbetur kështu që 4 vite. Por përveç që nuk janë të shfrytëzueshme, këto lodra po i japin një imazh të keq kryeqytetit. Andaj qytetarët kërkojnë që të ketë intervenim. Këto kanë metë si mbeturina në qendër qytetit, kryeqytet e me metë mbeturina senet e vjetra, si të tokbashi atje. Është metë parku i fëmive që dalin fëmija, ne nuk i kemi shumë parqe në Prishtinë. Edhe këto shka janë nuk janë të regullu në mjaftë. Është pengesa, nuk ka punë rrëtë, këtë po pengesa. Me mëjtë me regullu për fëmi sa dhe këtë ko pavim këto me qunë të këbashë, ishëm shkoda të pakë e shumë. Por këtu nuk do të qëndrojnë edhe gjatë, pasi në këtë vend është planifikuar të ndërtohet diçka tjetër. Të këbashë, Luna Parku, duhet jemi në procedurat të hjekis të këti Luna Parku, sepse aj nuk pohjeset nga pronari i këti Luna Parku. Jemi duke ndjekur procedurat ligjore që këj Luna Park të jisë, sepse ato do të ndërtuat një fush, do të ndërtuat tereni për fushat e tenisit. Si pas drejtorit të sportit Fitim Regja, Prishtina nga pranvera vitet të arshë mund të ketë një tjetër park me lodra të reja. E që bizneset të mund të bëjnë një gjë të tillë, duhet plotësimi i disa kritereve.
Nuk do të lejojmë që Luna Park të ketë në tokë, si stash edhe më herët, po do të jetë një Luna Park i tipit modern, që do të plotësoj kriteret edhe të sigurisë sa më të lartë për fëmijët tanë. Këtë për eduan edhe qytetarët. Me pa pak tash do stanë teknikar, po zhvillohet, sa kërë do të shka pak ma mirë. Jo, me që ato mjetët e prapashme, nëse bëhet do të më rregullohet tjetër pajisje me qitë. Me zgjënu pak atë objekt, me lënë hapsinë edhe për neve edhe për mi. E ata që po i gëzohen më së shumë të një parku, po duan që këtë të bëhet sa më shpejt. Po mu më ka pëlqy shumë kër u konë këtu në raporku që kanë orë plët njerës. Edhe ta që është dvira, ma mund më orë edhe ma shumë. Mu po më do këtë palidhje që s'po punojnë asë të një. Po më ne kisha menu që i shkon mirë për shambull, mi anis ta me punu edhe për shambull edhe mi pru dhe lodra të reja. Unë mendej që të bëhet sa më shpejt sepse nuk ka shumë vende për të luajtur fëmijët apo të qëndrojmë të kënaqshme. Komunarët thanë se të gjithë ata që duan mund të ndërtojnë parqe edhe në tokat private, por duke ju përshtatur kritereve komunale. Të nderuar miq, në studio do të flasim me një nga bashkëdhjetarët tanë që tashmë ka ardhur këtu në Prishtinë për të kaluar pushimet. Do të flasim me zotrin Xhevat Isufi. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Faleminderit për ftesën dhe ju përshëndes juve fillimisht dhe përshëndes të gjithë bashkëdhjetarët tanë kudo që janë dhe në veçanti ata që tani janë pranë familjeve të tyre në vendlindjet e tyre dhe i kalojnë pushimet këto. Ju keni ardhur tani këtu në Prishtinë dhe na fillimisht na thuani si po kaloni. Kur erdhët, si e gjetët Prishtinën? Unë mendoj që soherë që vim në atë dhe, kudo që vim gjithherë e gjejmë atë dhe më të mirë, më të përparuar dhe më të favorshëm për të kaluar pushimet këtu, përveç familjeve që neve që mallemi me to, ditë për ditë Prishtina dhe qytetet tjera dhe atë dheu, kudo që jetojnë shqiptarët, është bërë më i mirë dhe më atraktiv për të kaluar pushimet, për të çmodhur me atë dheun dhe vërtet ndjehemi mirë. Sa do rrini këto dhe ku po rrini më shumë? Zakonisht pjesën e partë pushimeve kalojmë pranë familjes, miqve, shokve dhe vizitojmë vendet ndryshme që Kosova është vend mjaft i bukur, po të vizitojmë gjitha vendet e bukura që i ka dhe pjesën tjetër pushimeve kalojmë në bregdetin tonë Adriatik dhe detin jon në vendet duke filluar nga Ulqinin deri në Butrint. Përsëri në vendet ku ka më shumë shqiptare, apo jo? Pa tjetër, gjithherë zgjidhja jonë e vetmja dhe me kënaqësi më të madhe e them se gjithë pothuajse bashkëdhjetarët tonë e zgjedhin të kalojnë pushimet atje ku folet shqip, ku jetohet shqip, ku dëgjohet kënga shqipe dhe gjithherë ndihemi si në shtëpinë tonë. Tani po insistoj përsëri, ku rrinë më së shumti bashkëdhjetarët kur vijnë? Se tani një pjesë besoj ndoshta të madhe të kohës e kalojnë jashtë shtëpisë me familjen, apo jo? Unë mendoj që Kosova tani ka kriju kushte tilla që ka mundësi që të rrihet jashtë shtëpisë dhe thjesht të them të bëhet vetëm gjumi në shtëpi, sepse ka vende shumë bukura dhe shumë atraktive, duke filluar për të njohur më përsëri me kulturën shqiptare, me traditën shqiptare dhe gjithçka tjetër. Dhe kjo është më rëndësi që ne të bëjmë përpjekje që fëmijët tanë mërgjimtarë të lindur jashtë vatrave të tyre stërgjyshore të amësojmë Kosovën, të amësojmë kulturën, gjuhën, traditën dhe rrugën e zhvillimit të kësaj kulture. Dhe këtu ka vende mjaft të bukura duke filluar nga Prishtina dhe gjithandej vendeve ku ka shqiptarë, për shembull mund vizohet muzeu kombëtar, muzeve etnologjik, fshati Kukaj, kryka e Rogovës, bonimi drinit bardh, ujvaret e lumit Mirusha,
vendet historike si Prekazi, që është Meh, Shqiptare, Glogjani, dhe gjithandej Kosovës ka vendet të bukura, ndërsa restoranët janë mjaft atraktivi, mjaft të bukura të cilat servojnë ushqimet më të mira tradicionale dhe vërtet ndihemi mirë me vej. Kur të vinë bashkëdhëtarët, më shumë kanë qejf me dalë, me ngrënë drekë, me familjen, apo jo? Që i bie që ju goxha një pjesë të madhe të parave që i silni këtu, edhe gjatë 2-3 muajve sa rrinë këtu pushim, prapë se prapë shpenzoni, apo jo? Unë mendoj që është më mirë të shpenzojmë këtu, në vej, Dhe më shumë kërsoni atje jashtë. Dhe të kurse, gjitha të kursime që i bëjmë, ti sjelli ma dhevë, sepse ne kemi vetëm një adhej dhe vërtet, vetëm këtu ndihemi mirë, shpirtërisht dhe pushojmë. Tani ju e përmendët që një pjesë e bashkëdhëtarëve, ndoshta ata më në moshë, vizitojnë vendet të ndryshme këtu në kryeqytet, duke nisur nga muzeu kombëtar, pastaj etnologjik, Cilat vende tjera kanë dëshirë të i vizitojnë? Se për pjesën, themi, të rritë, nuk është se janë parë që me më qejf shkojnë në muze ose diku tjetër. Ta preferojnë tani kafet, restoranet edhe diskotekat. Unë gjithherë, kur bisedoj me nxënës të mitë, moshave ndryshme, prej atyre në parashkollë dhe ata që e përfundojnë gjimnozin, gjithherë rëfejnë për kujtimet e tyre, vizitat e tyre dhe një pjesë e mire familjeve i vizitojnë edhe këto vende që ne i përmendim më herët, bukuritë e ndryshme natyrore, kuptohet pushimin e bregdet, por rinia që janë një mosh pak më të rritur me knasi rëfejnë për mbremjet e bukura në kryeqytet, në Pej, Prishtin, Mitrovic, Prizren, e gjithandej bregdeti duke filluar nga Ulqini, Velipoja, Shëngjini, Durësi, Vlora, Saranda, Dërmija e tjera, mos t'i përmeni me radhë gjitha ato bukuri natyrore, ato pela shqiptare, që vërtet mbremjet janë mjaft të bukura, mjaft atraktive dhe mjaft joshëse për gjeneratën e re, dhe edhe për neve, pse jo. Çka ofron kryeqyteti për ju bashkëdhëtarë? Ofron, mendoj që ofron shumë gjëra, duke filluar nga këto që i përmendim, është biblioteka, për shembull, kombëtare që është një vend mjaft i bukur, mjaft atraktiv, mbremjet, restoranet e bukura me ushqime tona tradicionale dhe çmimet mjaft të arsyeshme për mërgjimtar. Sjellja, qëndrimi i bashkëdhëtarëve tonë për mërgatin e tjera. Do me thënë, një pritë një gjithmonë mirë. Gjithmonë mirë pritër me kudë që jemi, duke filluar nga familja e gjithandej vendeve shqiptare. Kalojnë shpejt 2 javë sa që ndrojnë një pjesë e madhe, 2 javë, 1 muaj, 2 muaj. Unë mendoj që kalojnë shumë shpejt, shumë shpejt. Tani në thua një gjatë këtyre 2 javë ose më shumë sa rrinë në Prishtinë, sa shkon shpejt, me qëfar merën bashkëdhëtarët, përveç kësaj pjesë, ku dalin e shëtitin në për shumë vendet të Prishtinës, ndoshta dhe të vendet? Ne jemi shumë i njës institucioneve tona, fillimisht Ministrisë e Diasporës, e cila për mërgjimtarët dhe pjesën më të re, fëmijët talë mërgjimtarë, ka programet e veçanta që organizon për pritjin e mërgjimtarëve, si shkolla verore, kampe verore, kuiz editorie, programe ndryshme kulturore në të gjitha komunat, qytetet dhe vendet, dhe gjithë plët 2 muajve për çdo mbrëmje ka programe të veçanta për të rinjë për fëmijë e tjera. Dhe vërtet është ditët e diasporës e tjera, janë programe që janë shumë të mirë pritura nga bashkëdhëtarët dhe vërtet kjo ministri e luan një rol të veçantë dhe është, ne jemi shumë i njësë institucionet tonë në veçanti kësaj ministrie për kontributin që e jep për të mirë pritur bashkëdhëtarët në veçanti pjesën me vitale fëmijët tanë mërgjimtarë të cilët pa dashin e tyre nuk e kanë vendindje Tiranën, Prishtinën, Durësin, Shkodrën ose Ulqinin, por e kanë Londrën, Parisin, Stokholmin, Washingtonin e tjera. Tani, tashmë sezona ka filluar edhe, po ashtu ata që vinë këtu, mërgjimtarët, kanë edhe një pjesë të kohës u shkon për me u pajisë në dokumentet nevojshme, apo jo?
Edhe këtu është një përmirësimi dukshëm në gjitha kuvendet komunale punohet me orar të zgjatur, ka personel ekstra që punojnë për këto çështje. Digitalizimi e ka bërë të vetën dhe më nuk pritet për një certifikat të lindjes apo diçka tjetër gjatë. Edhe këtu ka përmirësime dukshme dhe ka përpjekje maksimale të institucioneve tona që mërgata kur vjen t'i kaloj pushimet këtu të mirë pritet në çdo vend kudo që ata janë. Përveç se vi në Kosovë, edhe në vendet ku juve tha, tani themi në Shqipëri e Maqedoni, kanë filluar që të shkojnë edhe jashtë vendit, jashtë Kosovës, tani t'i kalojnë pushimet, apo është reduktuar numri i bashkëdhëtarëve që vinë të kalojnë pushimet këto? Unë mendoj që... Qëfar keni vrejtur jo? Unë nga përvoje ime që kam dhe nga nxënës që i takoj jarë si mëj 160 nxënës, do thot dikon rrët 100 familje që bisedojnë për pushimit, si ku i kemi kaluar pjesa dërmuse e bashkëdhëtarëve tanë pjesën e partë të pushimit e kalojnë pranë familjes, pranë të afërmeve të tyre dhe pjesën tjetër kalojnë buzë bregdetit Adriatik dhe bregdetit janë. Shka është shumë e arsyshme dhe vërtet ndihen mirë, rëfen për kujtimet mira, për mërkullit që i ka ky vend, për bukurit natyrore që vërtet është një perl e bukur që ne e ka lakmi nërsa gjithë bota. Kur bashkëdhëtarët vinë këtu për të qëndruar, ashtë sa ko qëndrojnë, gjithmonë janë më dorlirë si që cektët edhe ju më herët. Pastaj edhe gjatë gjithë vitit që dërgojnë para për familjet, për... Në këtë çështje do ndalim pak me gjatë. Kontributi mërgatës tonë është i dukshëm, i prekshëm në gjitha periudhat historike. Para pak vitesh shoqata Vatra, shoqëria kulturore Vatra në Amerikë e festonte 100 vjetorin. Dhe pikrisht ka të bëj edhe me njohjen e Shqipërisë si shtet, regjistrimin e Kombeve të Bashkuara në vitin 1920. Dhe kontributi mërgatës ka qenë i madhë në gjitha periudhat historike dhe do ndalim këtu në mërgatën më të re që është të viteve të 90-a ku pjesa dërmuese mërgjimtarëve tanë kanë shkuar pa dashje nga ky vend dhe ata gjithherë kanë qenë mbështetës të familjeve të tyre me ndihmat që u kanë dërguar, por dhe kanë dhënë kontribut tjetër sepse zëri ynë është dëgjuar në për të gjitha qendrat botërore me demonstrata për sensibilizimin e çështjes së Kosovës, janë organizuar funde ndryshme si ai 3% vendindja thret dhe kur ka ra kushtrimi për liri me qindra mërgjimtar ju kanë bashkangjitur radhës së ushtrisë shqiptare të Kosovës për lirinë e saj. Dhe është knasi kur vjen në adhe dhe nuk gjen gjurmë lufte, po të krahasoj me Bosnjën për shembull, ka fshatrat e tëra që tani janë rënuar dhe nuk jeton njeri, nërsa e shetit gjithë Kosovën dhe nuk gjen gjurmë lufte, çka do thotë se kontributi mërgatës është mjaft i madh. Dhe po ta knasin të lexoj këto ditë në media që 800 milion euro në vit janë remitentat që vinë përmes institucione bankare. Por unë mund t'ja shtoj edhe një përqindje mjaft e madhe që mërgjimtarët i binë kur vinë me vete. Këtu të ndalemi. So, mesatarisht, me pa tjetër që shumat janë të ndryshme, po ku i shpenzoni më shumë para aty kur vini këtu? Se unë e thashtë edhe më herë që jeni mjaft dorlirë. Shikoni, parat shpenzohen të radha janë ato familje që nuk kanë ndërtuar shtëpi apo nuk e kanë ble një apartament këtu në këtu qytet dhe bukurat të Kosovës. Dhe të radha janë ato familje që nuk e ndihmojnë dhe e mbështesin familjen e tyre dhe institucionet që i kanë mbështetur gjithherë. Por, u jemi shumë i njës institucionet tona sepse kanë qenë pranë nesh gjithherë me ato mundësi që i kanë pasur, me ato pak kushte, me ato pak mjetët që kanë nga buxheti Kosovës, kanë qenë pranë nesh. Do veçoj Ministrinë e Arsimit, me qenë se janë pjesë e arsimit në mërgat, dhe Ministrinë e Diasporës prapo e përsëris rolin e saj shumë transishëm për mërgatën. Për shambull, kjo Ministri tona të arsimit e Republikës e Shqipërisë dhe Kosovës, tash e 15 vite me radhë e organizojnë një seminar, konferencë për mësues të gjuhës amtare. Dhe falë kësaj konference, sot
mësusit tanë, fëmijët tanë mërgjintarë, i kanë 18 libra të veçanta tekste mësimore, që shqip në gjuhën Shqipe, që jenë të nivelit evropian, që jenë të përshtashme për mësimin e gjuhës amtare. Dhe pikrisht këtu adeu do të bëj më shumë që të bëj një strategji, një planifikim për të ardhmen që të ruhet gjuha, kultura, që këta mërgjimtarë që ndihmuan në gjitha periudat historike Kosovën të mos asimilohen. Dhe pikrisht mështetja institucionale është shumë e rëndësishme. Ministria Diasporës ka luajtur një rol të veçantë në organizimin e jetës kulturore, edhe në mërgjim, edhe në atdhe. Për shembull, distribuimin apo shpërndarjen e tekste dhe mjetëve mësimore që Ministria Arsimit i shpërndan falas për fëmijët tanë mërgjimtarë, po edhe të rëndëzënës në qovë se kanë qenë në ndonjë vend dhe kanë bërë kërkesë kësaj ministrie, kjo ua ka dërgu ato tekste dhe mjetë mësimore që i kanë pasur në shtëpitë e tyre, në shkollat ku mësojnë, në institucionet kulturore, në shoqatat e ndryshme tjera. Dhe sa e sa programe të përbashta kulturore, manifestime ndryshme, janë mbështetur dhe përkrahur nga kjo ministri, duke pas parasysh buxhetin e limituar, mjetët cilat i kanë, unë mendoj se kanë bërë më shumë sa që të duhet. Përmendet këtë pjesën, por unë do të them përsëri tek shpenzimet këtu që ju i bën, ju vëna treguat në cilat vende më së shumti realisht vendet të cilat i vizitoni dhe keni dëshirë të kaloni kohën. Po pastaj ku shkojnë paratë që ju i sillni këtu, se juve tha që megjithatë gjatë këtyre 2-3 muajve ka më shumë. Edhe festat e ndryshme, ahengjet e ndryshme, dashmat. Edhe ato e marrë një pjesë të përgjithë, por ato mjetë e mbeten këtu, tek bashkëdhetarët tonë. Unë mendoj që të ardhmen duhet këtu institucione që na mbështeten gjithherë, që ishin pranesh, duhet të përpiloj një strategji tjetër, që mërgjimtarët tani mos të jenë pjesë e jetës sociale, të ndihmojnë raste sociale këtu, por që mërgjimtarët të kthehen me kontributin e tyre, me mjetët që i kanë rezervuar, që i kanë fituar në mërgat, të kthehen në atdhe, të kthehen me fabrika ndryshme dhe të krijojnë vende pune, që mërgata jonë sot edhe pas 20 vite, mos ta merë çantën dhe të dalë për shkak të mos punësimit ose përshka kushteve të alëshoj Kosovën dhe të merë rrugën e mërgimit si që kemi marru ne në atë kohë që ne në rrethana tjera kemi shkuar. Dhe sot mërgata ju në është dhimbje për ne gjithë kumbin shqiptar që trinë e tanë për ditë më shumë e lëshojnë Kosovën sepse nuk e gjenë vethen këtu, nuk ka vendet mjaftushme të punës për kunder përgaditjeve superiore të tyre që kanë ngritje profesionale shkolla e tjera. Zotë Rejsuf, ju faleminderit shumë që ishi pjesë në këtë bisedë që e zhvilluan, besoj që qytetarët kuptuan mjaft dhe me pa tjetër që pra që sa dorini besoj që do të kaloni shumë më mirë dhe tani më vjen mirë që edhe atje po mësohet shqip dhe po insistohet falë juve si kontribut dhënës dhe si mësim dhënës për shumë gjenerata të reja që u ke mësu që mos të harrojnë gjuhën shqipe. Ju faleminderit shumë. Edhe për mu është e knasi dhe do e përfundoj me një apel që tani është duke u përpiluar ligji për diasporën dhe kërkoj nga institucionet tona, nga Kuvendi Kosovës që është vendimarrës që ta fusë në ligjë që në shtetet cilat nuk financohet mësimi gjuhës antare apo i gjuhës shqipe të bëj zgjidhje ekonomike duke pas parasysh kontributin dhe remitencat e mërgatës gjitha periudat historike për të thënë ju asimilimit në gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët. Ju faleminderit edhe për mua ishte kënaqësi. Ju faleminderit shumë. Tani miq të dashur, ju ftoj të ndiqni rubrikën e zakonshme Ecjenën për Prishtinë. Jemi në hollin e komunës së Prishtinës dhe këtu
Të hënën do të filloj që të ekspozohet draft rregulloria e re për parkingjet në kryeqytet. Për këtë draft rregullore do të flasim sot në rubrikën Eci në për Prishtinë dhe disa sqarime dhe disa detaje besoj të nevojshme do të na sqaroj vetë drejtoresha e drejtorisë së shërbimeve publike zonja Medina Broa. Zonja Broa, ju faleminderit shumë që pranuani të jeni pjesë e intervistës dhe unë paralajmërova që këtu do të hënën do ta kemi themi një lloj ekspozitës. Çfarë realisht do të kemi të publikuar këtu? Dhe a do tjetë e hapur për gjithë qytetarët e Prishtinës? Përshëndetje, faktikisht regulloria, edhe si gjitha regulloria tjera, ka një afat ligjor për 30 ditë që janë të hapura në diskutim publik për qytetarët. Sot ne kemi pasur një diskutim publik ku kanë arë qytetarët edhe i kanë shprej ato sugjerimet e tyre se si duhet të jetë ose çka ata mendojnë që duhet të ndërhyet edhe të shtohet, të plotësohet në rregullore. Por rregulloria faktikisht është për diskutim publik që nga data 5, edhe është edhe online, është link online, edhe qytetarët mund të shfaqin vërejtjet e tyre ose sugjerimet e tyre duke ardhur këtu tek zyra që është për shërbimin qytetar apo edhe online. Në gjatë gjithë kësaj kohe do t'i mbledhim ato sugjerime, vërejtjet dhe pastaj do të shtohen gjitha në draftin final. A mundesh lutem të na thuash se a do të jetë e hapur nga cila kohë do të jetë e hapur për qytetarët që të mund të vinë këtu? Mos harrojmë, duhet vinë në hollin e komunës së Prishtinës, po flasim për objektin e vjetër të komunës siç e njohin gjithë qytetarët. Po, zyra për shërbim për qytetar ajo punon çdo ditë orar të rregullt, prej orës 8 deri në 4, edhe qytetarët mund të vinë kurdo që kanë kohë gjatë kësaj kohë. Nuk është një ores e kufizuar, është komplet gjatë orarit punës. Si do të jenë parkingjet, vend parkingjet në kryeqytet në zonën qendër? A do të jenë më shtrenjtë se sa në zona tjera të Prishtinës? Apo ende nuk është caktuar çmimi, meqense ndoshta është në diskutim publik, por e keni vendosur ndonjë çmim? Ne rregulloria përcakton zonat, edhe zona qendër me rregullore kërkohet që të jetë më e shtrenjtë se sa zona tjera, sepse normalisht qëllimi është që të reduktohet sa më shumë trafiku në qendër edhe të stimulohet transporti publik. Por tarifat definitive ato caktohen pastaj me një vendim. Rregulloria vetëm i përcakton tri zona dhe përcakton që zona qendër do të jetë më e shtrenjtë se sa duhet të jetë më e shtrenjtë se sa zona tjera. Zona qendër është pjesa e UNAZ-s Prishtinës, kurse zonat tjetër është tash me lagje nuk është përcaktuar ashtu mirë, por është pjesa e parë si themi jashtë UNAZ-s Prishtinës, edhe pjesëra janë periferit ose jashtë këtyre dy zonave. A mundesh të na thuash do të mbrenda kësaj rregulloreje të re, cilat janë disa nga detajet tjera që përfshihen që janë të reja? Do të themi çfarë kemi risi nga kjo draft, nga kjo të themi rregullore e re, meqense ende nuk ka kaluar në kuvend, atëherë themi në këtë draft rregullore që ju e keni përpiluar. Ka risi në disa aspekte. E para, përcaktimi i çmimit ose tarifave pasaj në bazë zonave, ku synojmë që zonat që janë më të ngarkuara të jenë më pak atraktive për të parkuar. E dyta është përcaktimi i një lloj ndarje tjetër në kuptim të llojeve të parkingjeve që kemi me ngjyra, të kaltërta që janë vetëm për banorët, dhe ata kanë vetëm ata kanë drejt aty që të parkojnë pa kufi, normalisht do të ketë pagesa, por vetëm banorët e një pjesë të caktuar kanë drejt të parkojnë aty pa kufi, kurse të tjerë kanë drejt të parkojnë deri në 2 orë.
e kemi pastaj ngjyrën që ose zona tjetër që ndahet me ngjyrë vjollce ku ka drejt parko deri në 24 orë. Dhe i kemi zona tjera që është zona e portokallt që është vetëm për parkim afat shkurtër dhe ajo nuk jep të drejt dikuj që të parkohet pafundësisht ose të ketë një leje të temi mujore. Rrisia tjetër është që në qendër po ashtu do kufizojmë afatin maksimal të parkimit. Nuk do ketë mbi 2 orë mundësi që të parkohet dikush në parkingjet në qendër, qoftë në parkingjet publike, qoftë në ato private. Edhe do ketë një unifikim po ashtu të çmimeve, që mos ketë një konkurrencë në bazë të çmimeve, po thjesht jenë të gjithë barabartë në treg dhe qytetari pastaj parkon aty ku i përshtatet më shumë. Tanesh e kemi edhe një autoparking, një hapsir ku qytetarët parkojnë veturat e tyre, normalisht është me pages, por është private. Zonja Brat, lutem, mund të na njoftosh se autoparkingjet do të mund të kenë kompani private dhe janë caktuar atyre kushtet të cilat duhet i plotësojnë për të funksionuar si të tillë? Po, rregulloja parashet tri llojet parkingjeve, parkingjet publike që do të menaxhohen nga Ndërmarrja Prishtina Parking, bordi së cilës veç është zgjedhur dhe presim që të funksionalizohet shpejt, do të ketë parkingje privato-publike që pritet, edhe ajo o shëpoja vetëm veç se ka dhënë drejtën të vazhdojmë, është pranë në shkrimit kontratës, pritet të nën katedralit, të kemi dikur afër 500 vend parkingje të reja, edhe parkingjet private që janë ose disa do të kendo shtadhe tjera, por kemi vendosur kritere shumë specifike për këto parkingjet private në kuptim të infrastrukturës, në kuptim të sinjalizimit, në kuptim të vendeve minimale të parkingjeve që mund t'i kenë, kuptim të gjithashtu edhe mënyrës se si do të mbledhen të hyrat, çmime se si do ta kenë tarifat, siç e thash tarifat përcaktohen pastaj me një vendim, por do të jenë njëjtë mbashkësisht në cilën zonë është parkingu privat, do të çmimet do të jenë bazuar në tarifën që do të jetë paraqitur për atë zonë. Pra, siç e dim, parkingjet private deri tash nuk është që kanë qenë të rregulluara dhe njëri ndër synimet e kësaj rregullore është pikërisht që edhe me këtë rregullojmë edhe këto parkingje që thjesht të janë konform një kryeqyteti normal evropian, duke u bazuar edhe në infrastrukturën dhe në gjithë aspektet tjera që janë relevante për këto parkingje. Besoj që po shihet që prapa nesh ka makina të cilat janë parkuar në trotuar. Zonja Braha, në këtë draft rregullore besoj që janë përfshirë edhe shumë parkingje të tjera, se çfarë do ndodh me to. Do të kemi vend parkingje të reja në kryeqytet? Ka mundësi të ketë të reja? Po, mund të ketë vend parkingje të reja, tash rregulloria nuk i përcakton vendet e sakta me rrugët, por pas miratimit të rregullore dhe pas funksionalizimit edhe të Prishtina Parking, sa përket vend parkingjeve publike, do të fillojnë të identifikohen edhe të rregullohen ose të funksionalizohen kuptim të sinjalizimit të infrastrukturës vend parkingje që parashihen që të jenë publike. Për shembull, mund të ketë që në rrugë që janë një kahore, një pjesë, ka qenë edhe një ndër sugjerimet e dhe qytetarëve që një pjesë ose një shirit të jetë për parkingje në disa rrugë caktuara. Tash ajo nuk mund të jetë në të gjitha, por do të thjesht do të bëhet një
planifikimin dhe identifikimin e vend parkingeve publike në kryeqytet. Ndërsa për vend parkingjet private është vështirë ta them un tash se sa do të jenë, krejt varet se sa aplikues do të ketë edhe sa do t'i plotësojnë kushtet për to. Kurse për atë vend parkingun tjetër që e përmenda publiku privat, aty veç pritet që t'i kemi dikur 500 vend parkingje të reja. Por besoj që do të arrim që ta kemi një situatë shumë të mirë të parkingjeve në Prishtinë se sa që e kemi tani, por normalisht që është e pamundur që të ketë parkingje të mjaftueshme për nevoja që ka kryeqyteti edhe atë me atë problem valla paqohen po thuaj se çdo kryeqytet i botës. Është vazhdimisht problem që të kemi parkingje aq sa ka kërkesë. Miqtë e emisionit ju flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe këtë të shtunë. Por mos harroni se si gjithmonë kronika tona dhe rubrikën Eci nëpër Prishtinë mund t'i gjeni në portalin ton klankosova.tv. Na gjeni po ashtu edhe në rrjetin social Facebook duke kërkuar ju flet Prishtina. Gjithë minutat e këtij edicioni të emisionit ju flet Prishtina mund t'i gjeni në YouTube duke kërkuar ju flet Prishtina. Kaq kishim përgatitur edhe për këtë edicion. Miru pafshin deri të shtunën e ardhshme.